Mirë dita, jam Jerita Gashik, shqiptare kërë bukurojë qytetit në Kosovë. Unë jam këtu për të treguar për eksperiencën time në Francë. Kam qenë studente e gjeopolitikës në Institutin e Gjeopolitikës Parisit. Gjithashtu kam qenë studente letërsisë krahasimtare në Parisin 8 në Paris. Ka qenë një eksperiencë fantastike, sepse ta jetosh Parisin edhe të studiosh në Paris, është gjëja më e bukur që mund të ndodhë një të riu të kosovar. Pra ndaj, i kisha rekomandu të gjithë të rritë, të mësojnë gjuhën frenge, të shkojnë të studion atje, sepse gjithmonë nëse doni, mundeni të përballoni me gjithë kostën e madhe që është jeta atje, por është gjëja më e bukur që mundet me ndodhë. Personalisht kam qenë edhe bursiste e ambasadës franceze në Kosovë, gjë që më ka ndihmuar shumë të mbijetoj Parisin me gjithë kostën e madhe që e ka, por edhe të gjithë studentat që jetojnë në Kosovë i kisha rekomandu që ta mësojnë gjuhën frenge, të lexojnë në frengjisht, sepse është nuk ka më bukur që ta lexojmë filozofinë franceze, politikën franceze, letërsinë franceze në gjuhën frenge. Faleminderit.